Këtu mbyllen diskutimet, vazhdojmë me procesin e votimit projektligjit për buxhetin e vitit 2025. Ju lutem, bëhuni gati për votim, kalojmë në procesin e votimit, hapet votimi për prezencën. Hapet votimi. Mbyllet votimi. 110 deputet në sallë. Në bazë të nenit 84 të rregullores kuvendit, votimi do të jetë vetëm nen për nen dhe në tërësi. Ju vënë dijeni se në bazë të nenit 75.4 të rregullores kuvendit, janë depozituar në kuvend 24 orë përpara fillimit të seancës plenare 55 amendamente. Përmbajtjet e këtyre amendamenteve i gjeni në faqen e kuvendit. Komisioni përgjegjës është Komisioni për Ekonominë dhe Financat. Në bazë të nenit 75.3, autori amendamentit ka të drejtë ta paraqesë atë për jo më shumë se 7 minuta. Në bazë të nenit 76 të rregullores kuvendit, amendamentet hidhen në votim përpara tekstit të projektligjit. Vazhdojmë me votimin nen për nen të projektligjit për buxhetin e vitit 2025. Ky akt kërkon shumicë të thjeshtë votash. Votimi është i hapur, kalojmë në votimin nen për nen me karton si pas variantit të komisionit. Neni 1, kush është pro? Kunder? Abstenim? Miratohet. Për para se të fillojmë votimin e nenit 2, në bazë të nenit 76 të regulores, do të votojmë dy amendamente të paraqitura nga deputeti Zoti Sali Berisha. Amendamenti parë, në nenin 2 shtohet neni 2.1, ku propozohet pezullimi të gjitha prokurimeve për investimet publike të qeverisjes vendore deri në momentin e miratimit me ligj të masës financiare të minimumit jetik në Republikën e Shqipërisë. Ky ndryshim pasurohet në të gjitha nenet, tabela dhe anekse shoqëruese të ligjit. Zoti Berisha, fjala për ju. Nëse do flisni një herë azi për të dy amendamentat, keni kohën e përcaktuar për të dy propozimet. Zoti Braçe, për procedurë. Thashë edhe zotit Berisha fjalën. Zoti Braçe, urdhëroj, keni për procedurë apo për çështje tjetër? Për procedurë. Neni 2 thotë qartazi, buxheti i shtetit për vitin 2025 është të ardhurat, shpenzimet, deficiti. Dhe i referohet eksaktësisht nenit 1. Më ndjeni po, propozimi që është bërë nuk ka lidhje me këtë nen. Nuk ka lidhje me këtë nen, fare. Propozimi s'ka lidhje me këtë nen. Nuk ka lidhje me këtë nen, është tallje me këtë nen, kaq e thjesht. Dekor, do të dëgjojmë dhe pastaj dëgjojmë edhe opinionin e komisionit. Faleminderit. Mbahi, po mbahi me shpirt në rrëm. Kote keni. Unë erdha, ju e dini vetë. E dini vetë. E shofë qehrën që u ka rënë, po ja bët vetës dhe ju qofshi. Të nderuar deputet dhe deputete, të dashur qytetar dhe qytetare, 11 muaj më parë, me datën 21 dhjetor të vitit kaluar, Edi Rama mendoj se realizoj ëndrën e tij që të mos shihte më në këtë sallë Sali Berishën, ëndrën e tij atrore të Shqipërisë pa opozitë.